Çështja e ascensorit në Galate Olqinit ka marrë për masë strategjia era politike duke zgjuar interesimin jashtëzakonisht të madh të medieve, madje edhe interpretimet në forma të ndryshme edhe brenda partnerëve të koalicionit që udhëheqin në pushtetin lokal të Olqinit. Kryetari i Forcës së Re Demokratike në Zipsumu, lidhur me këtë objekt, ka dhënë këtë deklaratë për opinion të cilën ju ftoi të ndiqni në vazhdim. Sikur të nderuar, kam kënaqësi se në studio vërtet që ka munguar edhe nështa qashtet objektive kanë qenë që mos ta kemi në studio kryetarin e Forcës së Re Demokratike, zotëri Nazif Cungun, por me gjithate ja e kemi me një rast i cili është shumë e nevojshëm një deklarat e ti. Përshëndetje, zotë Cungun. Përshëndetje. Çështja e ashensorit në Kala, sikur është bërë temë dominante në komunën e Olqinit edhe zë hapësira shumë të mëdha në për mediat që oshin të shkruara, rrjete sociale apo edhe media radiofonike edhe vizive. Si më ndoni ju për këtë kaq interesim të madhë të medjave? Pikë së pari të unë duhet të ju falenderoj për ftesë që më keni bërë për me dha një prononcim para subjektit të Forcës së Re Demokratike në lidhe me ashensor, pa marrë parasysh se para dy vitesh kur është aprovuar plani urbanistik për rënë, ne jena prononcuar dhe kena shprek një kundërshtim që ashensori të vendoset në atë vend ku ka filluar një paleje që të ndërtohet dhe ku janë pje kushtet edhe që të hiqet pak të kishë prej ati vend dhe pasi që është shpallur një konkurs për ashensor që është e parapamur me plan urbanistik që të parashifet në zonën e Kalas. Pra, ka ardhëri ke aprovimi i njënit prej propozimeve që janë ba për ndërtimin e ashensorit, pra në vendin ku është e parapamur zona e Gjelbërt, në të vërtet në vendin ku veç është ngritur një pjesë, një me hekura të cjetë të sa vita, pra e prishin atë ambjent. Kështu që mendoj që duhet që të merën masa që kjo të ndalit, pra vendosja e ashensorit në atë vend, dhe në bas të projektit urbanistik, të bëjnë propozimet në ato vende ku janë të mundshme edhe ku nuk do të devastojnë hapsinën e Kalas. Të të sumo, gjithnjë si pas rrjeteve sociale edhe portaleve që gravitojnë të të ne, mësojmë se koalicioni do të zgjidhë çështjen e ashensorit. Është kjo e vërtet? Sa i përket koalicioni për të zgjidhur, unë mendoj se qëndrimi i Forcës është i, dhe më thanë, i njohur. Ne jena kundra ashensorit në këtë vend, pasi që edhe pare dy muaj e gjysë, unë në një diskutim kur kisha me kryetarin Gjekën në lidhe me ashensor, kena diskutuar dhe unë e kam shprejh sa është subtile kjo çështje në lidhe me ashensor dhe që sigurisht se këshiltarët e Forcës do të jenë kundër kësaj. Dhe komisioni cilin të cilin e ka formuar kryetari Gjeka, unë kam qenë, unë jam kundërshtuar për atë komision, se edhe përafërsisht e kena di se do të vinë dheri tek propozimi i këty lloji, por për fakt të keq nuk është ndalur në kohë që pra të mos të bëhet propozimi në atë vend dhe tash duhet që të merrena edhe me këto punë, pra qof në koalicion ose në kuvent në lidhe me këtë lift. Dhe të thot që kjo çështje mund të zbiritit dhe të debatohet edhe në kuvent, si organi ma i larë vendimares? Në një herën duhet që të kene të qartë se ashensori sa e përket Kalas si monument kulturë historik është i nevojshëm, por ka format të ndryshme se shumë njësa dhe për Ulqinit kanë shëtit në qytetet të vjetër dhe kanë pas mundësi që të shofim shumë ashensor, por ato nuk shifën faktikisht për sjashtit e jo të dalë në këtë hapsin si që është i para pamun këtu. Për atë arsye në bas të projektit urbanistik për rënë në atë zonë aty, nuk është i parapamun ashensori, por për kundrazi,
aty është përpamur zonë e gjelbërt, pra është përpamur që këtë hiqet kë propozim që është aty dhe të shikohen vendet tjera se ku mund të vendoset. Ulja në kuvend që të diskutohet për te, unë mendoj se mund të jetë edhe e tepërt, por si do qofë ndoshta është edhe ma mirë forma tjetër që kryetari ta anulloj këtë vendim, edhe të jepet urdhni që të hiqen ato hekra të cilët janë në ran, pra në plazhin e vogël, edhe të gjehen zgjedhje tjera të cilat do të çojnë drejt një pikë pari të mbrojtjes së Kalas Ulqinit, e cila është 25 shekuj e vjetër, edhe të adaptohet në ambientin përkatës. Ka ndikim ndoshta ascensori në raportet në koalicion? Dëgjoni, sa i përket koalicionit, sigurisht se nuk do të jetë në pyetje koalicioni në lidhje me të, por sigurisht që ose dikush do të qëndroj në ato vendime, atëherë sigurisht edhe ne do të ulëm dhe do të diskutojmë për këto propozim. Do të ishte sigurisht edhe më mirë se kur është formuar komisioni pra në sekretarin Gjeka, që të kishte angazhu ma ndonjë person tjetër prej subjektit ton, pra për forcës, jo vetëm që tjetë sekretari për urbanizm i cili është shprehur kundra faktikisht vendosjes së asesorit në këtë vend. Se kryetari duhet që të respektojë edhe mendimin e sekretarit për urbanizm i cili faktikisht ka qenë kundër këtij vendimi. Në vërtet, kush është kompetent me pa përzgjedhjen e këtij komisioni, a është ekzekutivi, kuvendi apo komisioni përkatës? Kryetari është ai i cili bën propozimin e komisionit dhe komisioni është përgjegjës të bëjë propozimin. Por sigurisht se duhen edhe para përgatitje të çojnë deri aty ku do të mbrojmë edhe interesin e përgjithshëm. A ky interes i përgjithshëm është të mbrohet pra kanaja 25 shekuj e vjetër, edhe të mbrohen faktikisht edhe turistët edhe qytetarët e Ulqinit me këtë pikë, por ndoshta edhe më mirë do të ishte sigur edhe të bëhet edhe një referendum në lidhje me të. Por sa shofone, besoj se do të jetë edhe një dëshmëri që të ndalet kjo sa më parë. Më herët ka qenë një tender për rënën. Bjen desh kë me interesin e qytetarëve të rënës dhe të Kalas? Sa i përket tenderit për rënë, ajo është ndamur në tri zona dhe janë pyetje fasadat e objekteve të cilët duhet të ndërtohen aty dhe me këtë tender aty janë veç të propozuara dhe janë zgjedhur punimet më të mira, kështu që besoj se nuk do të ketë problem për zonën e parë, zonën e dytë dhe mbetën kontestuese vetëm zona e tretë ku është ashensori i përpamur. Tërë unë uroj që kë problem, vërtet, kë zhvillim i cili ka vërshyën në për media, të zgjidhet sa më parë në interesin e qytetarëve të Ulqinit. Faleminderit, a vështë presoj, gjithashtu, se do të zgjidhet.